Kurdolen a spia. Per un momento, pomanoia. Sicur, një kuvent tjetër më parë, të kisha dalë, e të kisha thanë. Ato që unë kam thanë gjatë të kërën vitëve. Po ju sot më latë pa fjallë, unë ju jemë shumë një njëpse. Herën fundit, që kam qenë në kuvent partijës tonë, ka qenë pas gjedhjive të 2013. Ishim mësuar të ishim pjesë e një partije që fiton të zgjedhjet. Dhe sa herë që PD fitonte, ne ishim në gjendje të bënim ndryshimin. Kemi bërë edhe gabime dhe sot besoj se për këtë të gjithë bim dhe akord. Por ama në pushtet, qeverisni, në opozit, ishim të fort, alë të vërtet. Me lejoni të ndalëm pak të opozita jonë. Në vitet më të gjata, të vështira, të opozitës para 2005, askush nuk në quajti për asë një moment opozita rem. Nuk e mendonim se mund të korruptoheshe në opozitë. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.